Mr. Daschle. Të dashur, të ri, të reja, antar dhe drejtues të forumit rinor të Partisë Demokratike, i dashur Rigers, i dashur Belind, duhet së pari me mirënjohjen më të thellë t'u falënderoj ju, të falënderoj drejtuesit tuaj për punën e jashtëzakonshme që ju keni bërë për mundin dhe djersën, guximin që keni treguar për të bërë Partinë Demokratike në këto vite një opozitë të vërtet. Ju, antarët dhe antarët, drejtues të forumit rinor, nuk kursyet asgjë në këto vite, u përballët me dhunën dhe terrorin e narkoshtetit. U përballët me egërsinë e narkopolicisë së tij, me shëmtinë e qelive të burgjeve dhe të komisariateve, për të mbrojtur idealet e Partisë Demokratike, për të mbrojtur lirinë dhe vlerat e saj, për të mbajtur në këmbë një opozitë e cila duhej t'u prindte shqiptarëve drejt fitores. Për mua ky takim, kjo foltore, është më e rëndësishmja, është vendimtare në përpjekjen tonë për një ndërtim të plot të Partisë Demokratike për shtrimin e saj. Për shtrimin e saj në një opozitë të vërtet shqiptare, për shtrimin e saj në një forcë të sigurt të fitores. Dhe unë ju garantoj ju se besimin tim e kam plotësisht të bazuar, sepse unë e di që ju jeni vajzat dhe djemt e idealeve më të pastërta të shoqërisë shqiptare. Sepse unë e di dhe jam i bindur se ju jeni vajzat dhe djemt, jeni të rritë dhe të rejat, me ëndrat më të bukura për vetën, shoqërinë dhe Shqipërinë. Sepse unë e di se tek ju gurra e energjisë është një shatërvan i pandalshëm. Unë e di se guximi juaj është më i madhi, më i pakufishëm se i të gjithë të tjerëve. Ndaj dhe unë besoj shumë se kjo foltore do t'jetë një shtytje e madhe për mbarë shoqërinë shqiptare. Në radhë të parë, për Partinë Demokratike, e cila ndodhet në këto momente në një moment kritik,
Unë kam bindje, jam i sigurt se zbashku do të krijojmë me shpejtësi opozitën e vërtet shqiptare. Dhe një lloj, si 30 vite më parë, nënat dhe babalarët tuaj, motrat dhe vëllezërit më të rritur, përmbysen diktaturën komuniste. Ne do përmbysim narkoshtetin e bazuar në drogën, krimin, korrupsionin. Ne do shembim muret. Ne do shembim muret dhe do përmbysim të regjim i cili me armik se me këdo tjetër është me trit shqiptar. Unë ju ftoj ju, ftoj çdo vajzë, çdo djalë, çdo të ri, çdo të re të këtij vendi, pavarësisht nga bindjet politike, le të mendoj për një moment, çfarë ka bërë kjo narkoqeveri këto 8 vite? Ajo ju ka rezervuar ju urrejtje për çmim dhe vetëm urrejtje. Le t'i marrim gjërat me radhë. Nuk është propagandë kjo, por realiteti më i trisht për një shoqëri dhe një vend. Sigurisht që nga detyrat më themelore të një shoqëri, të një shteti, është shkollimi mirë i juaj. Çfarë ka ndodhur këto vite? Një degradim progresiv. A e dini ju të dashur, miqtë e mi, se rreth 700 shkolla janë mbyllur në mbarë Shqipërinë. A e dini ju se po përgjysmohet numri studentëve që nisin që hynë në universitet e vendit? A e dini ju se ata paguajnë si fi regjistrimi më shumë, disa herë më shumë, se mesatarja e pagesës që bëjnë studentët e vendeve të bashkimit evropian? Dhe po ti mesatarizojmë, familjet tuaja paguajnë, familjet e studentëve paguajnë sot për studentët më shumë, më shtrejt se çdo vend në Europë. Në një kohë kur Kosova, dhe jo vetëm Kosova, po një numër i madh vendesh kanë zero tarifa për pagesë për studentët në universitete. Po që ndodhë, pse dyfishohen tarifat tuaja? Pse duan me çdo kusht që prindrit tuaj të punojnë disa muaj për të paguar tarifën tuaj?